Këtë të diel, qyteti i Pogradecit është përballur me fluksin që ndodh shpesh fund javave në të. Mjetet të shumta dhe rradhë që shpeshherë bëhen kilometrike është pamje e zakonshme kohëve të fundit në qytet. Kjo ndodh dhe për shkak të frekuentimit nga turistë që vijnë nga Tirana dhe qytetet e tjera, por një arsye tjetër mbetet dhe ndërhyrja në disa rrugë të qytetit me qëllim ndërtimin e tyre. Situata e rikonstruktimit të akseve rrugore ka sjellë fryrje të trafikut brenda qytetit dhe pritje të gjata. Kjo situatë kaotike pritet të mbarojë me përfundimin e punimeve për rikonstruksionet në lagjë nr. 2, konkretisht në aksin rrugor Rrugarinia.